deputeti i qarku Durrës, Jigli Cara, është bërë pjesë e garës së brendshme për të drejtuar Selim Blu të qytetit bregdetar. Duke cilësuar si një vendim të bazuar të reflektimi i thellë, demokrati Dursak nuk është si një proces që do të nxjerrë një humbës apo fitues 23 prillin, pasi bashkëpunimi midis kandidatëve do të vazhdojë edhe pas kësaj date. Ish kreu i degës së Partisë Demokratike Durrës e vë theksin të rëndësia e votës për çdo antar. Sipas tij, demokratët këtë radhë votën e tyre nuk duhet ta kenë qok, por t'ia besojnë atij që do t'i çojë në fitore. Demokratët këtë radhë votën e tyre nuk duhet ta kenë qok për mik e për shok. Çfarë duhet të themi këtë? Ne kemi 9 vjet në opozitë. 9 vjet të cilët demokratët kanë investuar, kanë vuajtur me protesta dhe si përfundim rezultatet kanë qenë të dobët. Dhe këtë investim të tyre duhet ta shohin si kapital. Dhe duhet të shkojnë në votim për të menduar se cili nga kandidatët e nderuar këtë investim të tyre e kthen në fitore. Duke shprehur qëndrimin se është kundër justifikimit se na blen votat, prandaj humbëm, kandidati Cara siguron se moto e punës së tij, nëse rezulton fitues, do të jetë bashkimi, një punë pas paleta, duke u vënë në shërbim të kauzës së përbashkët.